Po për kryevepën tënde? Do flasim pak në këtë qast? Do t'ju tregojmë njerëzve moshën e djalit dhe ata do çoroditen kur të mendojnë. Se po shikoja për foton. Kjo është Tadeo. Ky, unë në fakt ju quaj, ky është premiera ime absolute. Premiera absolute. Absolute e imja edhe e babajt të ti, Ilirit. Tadeo ka një emër që ne u përpoqëm 15 ditë që ta gjenim, deri në ditën që babi i merri në shtëpi dhe tha nëse sot nuk e vendosin, do hani gjob nesër, kështu që merrni masa. Isha shumë e pavendosur, por e kuptova që e kisha pasur shumë pranë në një fjalor, Tadeus, që ishte e tha nga latinishtja, e tha Zoti, pranë Zotit. Dhe unë mendoj që Tadeo erdhi në një moment që asnjëri nga ne nuk e priste. Unë isha duke mbrojtur diplomën me shfaqjen babai, kisha edhe një rol të vogël dhe ndjehesha që nuk isha shumë mirë, edhe është shumë e bukur, kemi një kujtim të bukur, sepse dhe aktoria kryesore, Rozi Kostani, ishte po dërko në pritje të ëmbël me vajzën, dhe ajo kishte rolin kryesor, dhe unë pastaj zbulova që ne prisnim këtë bukuroshin që shikoni sot, që është me një këmbë mes të dalim në fotografi me mamat, apo të mos dalim, dhe këtej pastaj është ai djali i butë që emocionohet jashtë masë para çdo premiere, dhe në çdo shfaqje thot si po ecën edhe kur nuk është aty dhe nga ana tjetër është ky djali që duhet të jetojë në një Shqipëri që pa dashje do që të na i brurojë një çik djem të tregohen pak më. Unë për mua sigurisht e kam akoma të shkruar dhe do ta kem gjithmonë mon petit prince që është princi im i vogël. Sa bukur. Do t'ja themi dhe princit ka një ca fjalla ku do t'a lem për pastaj, e? Si thua? Princit ja them për dita shumë, sa do mërzite dhe thot, mami ti e që mëndër nuk ka si ti, që ti vazhdo dhe mi them, pambashësisht e që ndonë nuk të botë, pambashësisht, unë tjesht i them, atë që i them gjithmonë, që përpi që të bësh, një qytetar i denjë këti vëndi, edhe nëse nuk do t'a ndërtosh të ardhme në këtu, shpesher me keqë ardhi i them që duhet i iki, i a kërkoj shpesh, a i nga njëra anë, duke që ndjali vetëm, ka këto dyshime dhe ti, unë, ndoshta Shqipëria do bëhet një vend më i bukur që a i të mos ketë nevojë edhe ne mos të avuajmë këto malin, duke i pasur gjithë njerëzit, dhe ndoshta mundësit për t'i pasur pranë, sepse jeta shumë e shkurtër. E vërtet. Gjithsesi, unë shpresoj që çfarëdo lloj zgjedhje që të bëj, të jetë një njeri i lumtur.